Pa tam ste po të sjellin Ilirin agronom. Aha. Iliri ishte djali mirë, do të bëhet kra. Po dhe unë për kra e dua më i grua. Po dhe shpati, më do si e dalë disur. E ka nga gëzimi për teze. Arove ti? Sot gjenë vantia. E le pa mënd të patë. E gjë mëna, u që shtemi laftë. Edhe jo puna duajt. I thashtë e gëzojshe për vantine. Ti e më kodur. Hajde more djallë, hajde se në mori mali. Si e gjata si mirë? Andej, si e me i cuve gjagjit mire, ku shë di sa do gëzohet nena. Shko për para, Vilsa, shko për para. Dasme, dasme. Ilir, hajde edhim nga një gotë. Hajde, hajde. Linda, prit! Hajde, Vilsa, hajde. Ha, më i dirë, erdhe. O si e more djallë. Ha? Mirë, pico, ju si e një, mirë. Mirë, mirë. Dëgjuam që transferuan, na u bën çefi të gjithëve. Edhe dëgjoj këtu. Mos e merr me mërzi. Pse duhet ta marr me mërzi? Po merret vesh ajo punë, një hap nga qyteti ishte. Apo jo. Tu tek për një xhiro bulevard. Apo ku dhe un, kanë takim me një pullumbesk. Shalonje biçikletën edhe. Ri, riti se nuk din nga kopun. O burr, merr mezin dhe nisu se e bërvon. Po një fjalë thash unë. Ik për koktende. Hajde kujo. Jak shumë rëdiale. Pastaj edhe këtu mirë do të jesh. Dëgjoj mua, se fiqua nuk merr vesh sa i peshon kandari. Veç të tjerave, këtu të karën koka, të njojnë gurët, të njojnë drurët, po si? Kështu pra, shoke dhe shoqe, i premtoj me kryesisë se edhe vitin që vjen flamurin e drithrave të bukës, do të mbajmë këtu. Sukses, zonë. Suar, suar dhe sukses të tjera. Tani punët do na vjen më mirë. Ashtu, ashtu. Mirë bëhet që zotë, kryetar, nuk them, lehtësohet puna. Megjithse unë sektorin e kam top, po me një lule zvjen beari. Me plektorin nuk i kemi punët mirë. Po dhe kushtet nuk i kemi, o Irfan tashti. Kushtet i bën njerëzit amu. Ja gëzuar. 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 Ishte student nuk prisnje të tëftonin vajzat në valxin. E po, nuk e shikoj që jam në tavolinën kryesore? E shikoj si nuk e shikoj, vetëm se nuk duhet t'i ngjasësh atij agronomi tjetër. Po kjo më duke si muzik tjetër. Oh, më falë të fi. Ska gjë. Të rinjë, damo. Po na ikën mosha. Edhe në na ikë të kryetarën e vete nuk e lëshojmë. Jo, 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 jo. Lutem. Falë. Iliri bje bukur kitarës. Pra me edhe ashtë në mosha.
Do t'i gjej ju një djalë për kokë të djalit. Po punë që zbet ajo t'i vërfim. Eshtë tjetër rini kjo. Pastaj, ku të pranon Linda të flasë për mblesërira me t'jem të pa njohër ati? Po t'a njohëm, pse mos e njohëm? Dërgoma një dy javë në qytet se kam merak vetat punën. Është shpejt akoma, Vandi. E kemi të vogël çup. Prit punën. Si thua ti? Tjetër flas në mbledhje, tjetër bëj me ti me bi. Është përgjegjës. O moj dhe. O beçe. Ndrosh ku damo. A jam vushë torbën bardhës apo jo? Gati ja kam. Sa ta mbaroj se lari? Ja kam vushur binga. A më të lumë të jo. O beçe, hajde oraj, hajde, hajde. Erda shoku kryetar. Shmëzua kryetarë dërbar. Kryetarë të kemi o shoku damo? Kryetarë, përgjegjës o? Rjorë se në marim vesh botët ashtë, ishim njerë kryetarë dërbar. Lere dhe shi. Ejo mirë. E lere. Mirë o mirë. Nuk kemi sektor të matë shumë, more djallë, nuk ke ide se sa më ka lodhër. Por do t'jape edhe ty një kalë, mësë më zi. Se nuk i dilet në kembë, nuk i dilet në kembë. Dize. Faleminderit, nuk e pi. Mirë ben, që pi djallin të Elmos më shkrit, është i poshtër shumë, gjë mua. Po do them një lave që më nuk do të më zëmërosh, se t'kam si djallin ti më rëndaj. Që është ajo fjallë që ku dam? Ashtu dhe. Sigur s't'ka lezet, mordi i lirë dzëngërvëngër me atë që i tharë, më kuptonë. Se dhe shi, jemi dhe kuadro, do t'arruajmë qik figurën, bëjmë si kem të dhisë, mërveshëve. Edhe shtrijemi deri andaj rrez malit, aty është rezervuari që i shpijem nga njerë faktin. Edhe ato tokat e sektorit ton janë? Po, po, deri andaj tutje dhe sektori. Gjithë kjo tokë edhe shterbë fare. Nuk ka qenë këshu, jo. Këtu ka patur kulot shumë të mirë. Po ti ke qeni vogle se mban mend. Kujtohet, më kujtohet. Vinim shpesh këndej me baban, me delet. I folën buqit e blektorët e vjetra tere. U të mërë të vesh damo. Damo që damo. Si prishni këto kulota, mërë e shokudam. Ato dy gjisht dhe kanë. Por rio, Gja Vasil, për kokën tënë. Shiko krabën atë bejt. Po do punoj me shkenca, jo kuturu. Po do të nashajnë ataj do vim pas nesh. Mirë. Ke për të parti. E, tani, do të nashajnë. Apo do të nalëvdojnë. Ata u dashoj motin që vjen. Do të bejt, na patate do të bejt, Gja Vasil. Ka tokat të tjera që mund të hapen për buka, shokudam. Mirë thot Irfani, o kryetar. O damo, aje di se Gja Vasili ka të drejtë. Mirë patate, po bak tja ku do të kulosën? Nisër, nisër di. Këto pun i di unë. E mëre, qëfar bëni atje? Ja po kulosim sytë. Qarë? E po tjetër gjë, zëmbeti për të kulotur këtu. Pse i qëpon këto mua bete, o fane? Mos u meni me gjerat kaluara, si thua i lirë. Duhem përmirësuar këto kulota. A që më te për që tani duhet shtëm blektorin. E, ore, po kushtot mos i shtojmë? Po kemi punat tjera dashime të rëndësishme.
Ti lirë sa po ke ardhur më në djalë, ke kohë të ishtë do të thela. Një lavgoj e shtë të thua t'jo fane. Ja t'i shtoj, bësh do t'am. Ani qenë që ju të dy të zotët, të mi ishtë një mua 10 hektarë për fora gjeret, atëre po. Po me qaf të matur, more pyra zërë me qaf të matur. Kemi edhe tokat të tjera, Shokudamo, edhe rezervë në rendiment. I dim këto, i dim, ti fane pra nga stane dje. Po, po. I lirë shkojmë ande nga mbilët, hajde. Lafe thua tje. Lafe kemi të gjuar tër jetën e me mërë djallë. Lafe ti merera, marë kapetan, puna. Puna të nderonë, puna mbetet. Se ti je i ri, mërë djallë, dhe nuk ua di rranjit punëve. Disa qera të bjen me njërë në sy, Shokudamo. Pa e mo ta marë i vesh, që janë këto gjera i si pas kam parë. Po ja, përveç dritrave të bukës me kulturat e tjera nuk jemi mirë. Ashtu, e? E pasaj? Po të kishim bazën e nevojshme ushqimore, mund t'i shtonit. Pa dale, dale. Mente tua janë këto apo t'ati Irfanit. Jo se vërtet e kemi sekretar këtu. Buri mirë është po. A që ka dylbina jore? Dhe sa për Irfanin, Shokudamo, mua më duket se ai ka të drejtë. E blektori i meret more djale dhe aty i ri mendja. Po s'ka fa, jo. Do interesohet edhe aju. Po ja unë e ti. Ne të dy duhet përgjigjemi për tërë sektorin. Sa ju fja muri. Nuk u muar kotore. Po me djerës. Unë nuk them të eqim dorë nga drithrat e bukës, Shokudamo. Një lavë goje është a i thua ti, more djallë. Pasaj do nga benë punë qorap në sektor fare. Edhe kohë për eksperimente nuk kemi dhe. Se dhe këta shok dhe kërësisë, për foragjere të shkullin veshti, po për drithrat e bukës të eqin kokën. Po që se e ke kuptuar këshu, e ke gabim. O, shokuretar, këto nga astra në bajnë shumë ujë, ju e dini, mos prisni gjë prej tyre. Për deri sa agronomi liri e merë për sipër, shtë keqe shikon e këtë mesxhan. E po edhe ko, të argjojnë forcat kotë nuk kemi o shokuretar, pasta jemi në ko fushate tani. Po ja se fiu është kry agronom, thua e mendimin tënë kur të kërkojnë. Ashtu është. Edhe mua më duket një investim pa bukë. Shtu atë i lirë. Unë e thash fjallën ti me kryetar. Jam i bindur se po t'i bëhen shërbimet e dura, edhe pse shtok me struktur të prishur dhe e padrenazhuar, do t'kemi prodhim. E, do na dilte misri me trekalinj. Mirë, mirë, i liri le t'filloj ga puna. Përveç sektorit tuaj, do t'ket ndimin edhe të kooperatives. D'akord? E një mirë unë atë, gjithë një i ka përqyer vetja, kërkon të duket. Ashtu e... Eshtë dhe karjerist. U shendi se qëpar të lashe ka apur ande nga puna, ne përsollën dhe ne kretë. Po da më bregu në njeve një, e bejtë mos i zënë këmë dheve, i mërvesh. Të mos në e kishin s'jelë më mirë fare, thëroj. Të lashe. Po po t'jetë nevoja, do t'y me të lashe, dhe? Po shtë nga trosh, gotë së goti. Agronomi Liri, si të duken punët? Shenjet janë të mira, me gjithë se ka pak lakështi. Nuk i ngjake fare atë agronomit që iku. Ai nuk pyeste për mua. Çfarë? Jo desha të them nuk donte t'ia dinte për foragjerët. Aha, po. Çfarë bani atje, Ivan? Ja, si që shikoni. Po ty më kushta dha nitratin? Ama ty të pyes, nitratin ku e mora? Në magazin e mora, ku e mora? Unë e kam të planifikuar. Dëgjoj çupë. Unë ruaj si sytë e ballë për grurin kurse. Ande të. Nitratin ka shpisë di ku e mora. Për nitratin kam urdhëruar unë. Ti dole për zot se ai punë shpirë gjë në fund. Nuk kam nevojë për dokumentum. Unë nuk kam ardhur të jap mend këtu. E po LBT kërkon të dukesh se ke ardhur me forca të reja. Dëgjoj mora djalë. Çdo njeri bën punë vetë dhe nuk i fut hundët në punë të tjerë. Kjo punë që po bëj më takon mua. Dhe unë do të aqoja të deri në fund. Po e ke zënë zasi rëmbyer, mordjar, pa me kujdes. Dëgjove? Dëgjova, thua. Unë gjithmonë jam mësuar të dëgjoj, Shokudamo. Ama kur e shoqës më kuptojnë,
Atëherë mua kjo gjë më shqetëson. Jo, more. Dashke të dashtojmë blektorin me frymën e shenjtë. Se jam i marru, nuk e kuptoj rëndësinë e tyre. Rri, more, djalë, për kokën tënde atje. Apo të dashtojmë në plan sa për zhurmë. E pasaj të mbajnë në kuris, damo breku. Gjo, brigadier. Nitratin të shpjesha diku e morën. Gjove, gjove. Se po të lenë që kini zënju e beqorë për sektorin. Veç një lenë që ka zot këtu. Hajde, eq. Të lutem, Ilir, hapi rrugën, babajt. Ti i kupton... Po kush e ka zënë rrugën, babajt? Të gjithë e thonë. Maj më maj damua me Ilirin. Sepse do t'i shkoj vetëm fjale ti. Nuk e kupton se shumë gjëra i bën së prapë. A, do me thënë që kur erdhe ti po rregullojmë punët. Babaja im s'pas ka punuar. Unë nuk e them këtë. Ama koha kërkon diçka tjetër. Linda, më mirë lem këtë bisedë. Ne kemi pse flasim. Sikur ta kishin porositur shiun. Ndoshta edhe nuk duhet tani. Damua thot kur bieshim pas mbjelljeve sektori bëhet më i pasur. Jo në të gjitha rastet. Si do bëjmë tani gjithë këshi? Bile as ka ndërmend të pushoj. Ua, wow, bëm qullë. Edhe, se në erdhja i shpëtimtari në nxori nga Balta. E më shoqja brigadiere, u do t'i shpjem këtë argjime, apo ka qeveria. Ti shoku damo mos folë kështu. Po si, po si. Se s'na ha me rakuneve, në erdhët juve tani, na për një shkencë. Me të birin e Vasil Qobanit. Hajde, heç. Si shpjegohet kjo, Ilir? Ky është fenomen i njohur, por qase të rrallë. Në tokat me strukturë të prishur, rënja e shiut me njerë mas mbjelljes nuk lejon daljen e filizit. Po tani si i bëhet? Do të lodhemi ca, po mirë do të kemi. Pije qumshin se të ftof. Ave, veki të flam. O, natë në mirë. Piri. Natë në mirë. Natë në mirë. Si me ndoni lirë, që të bëjmë? Dhe kjo gjendje mund të nëndzirte një prashitje lehtë e kore stokës. Po forësa s'kemi. Mirë do t'ishte një vaditje saj. Vaditje? Po, po. Ne kemi kanalin që kemi le në mes. Ashtu? Po si. Ta përfundojmë me aksion. Të bisedojmë me shokët e kryesis dhe të fillojmë sa më shpetë. Shumë mirë atërë. Ku e t'gjodha? Kryetari më tha. Shko merë damën dha se na kërkojnë komitet. Po tjetër gjë, nuk more vesh sija, qysha. Jo, jo, nuk mora vesh. Po shtina duan, val? Po ku t'a di unë? Po me siguri për punën e ujtë. O da Irfani nga cmon ato urët ama. Mare Irfani hap pyk, po si t'a bejmë ati i lirin. E? E di që këti? Hmm. Më shpjera ndajt nga shpija se zvijet kështu në komitet. Mirë, mirë, të qoj unë. Aksionin a duhet ashtine. Po dale, dale di. Me fantazin që ka Iliri, mund të verim pozitë ty edhe gjithë sektorin. E po gërë merë, ditë e natë nuk do bëjmë ordi se fita. Po le ta provojnë, ore. Në base ju del. A të duham dhe ne, ore. Se thonë, sheri pa dy veta zbet, ordi se fi. Vërtet, sheri do dy veta. Po varet këtë do të bëj fajtoru veqe. E di si thua ti, pyen i brinjët juve, që te eqë valën se fiu. Damo, më keq kuptove. Mua s'ka që më bënaj. Ishe kryetar, u bere për gjegjë sektori. Më vonë ku i ditë. Këto ditë, gjatërojnë më shumë nga frutit dhe entuziasmi të rinjve kooperativist, e qindra punojësve nga qyteti, që punojnë për konfundimin e kanalit, i cili të duhej stokën e re për 100 hektarës. Duke bërë të mundur rritjen e elementit të prodhimeve dhe foragjeve. Gjatë këtyre ditëve të aksionit.
duhem nga fushada gjatasi. Ja bëri fora brigade dytë. Si ke punë me damon? Mirë gjatasi. Mirë. Se është qasë si tërsa, jore. Mos ma shaj vjerin e arqëm, ha? Ha? Si, si? Ja, kështuja! Më të lumëtë. Se sa përqupë, me mira kësa anë nuk betë. Vetëm kujdes me damon. Është ko kjo është ajo, re. Gjatasi. Në fëllë. Si miki babajt që je, kërkoj një ndërë për tej. Qofte të dërë. Dua të të dërgoj për krush këpa. Më rovës më rëbirë, për nderin që më banë. Qofte ajri. Linda. Duket se ka ardhur koha të dërgoj njerëzit për ty. Më mirë ndej nga vjeshta. Që thua? Shumë mirë atëherë. Edhe mua më pëlqen të takohemi kështu, fshehur. Mos bëj shakaj. Po, vetëm në mbledhjen e shtabit është ndaluar shakaj. Ha, e shikon? Edhe kur je me mua ti e thumba për baban. Vetëm kur jemi bashkë. Jolta! Irda, Lina, irda! Hajde! Majt mua bukë. Rrim bashkë. Po jo shumë. Babaj, iki lirë. Rufian, Rufian. Mos lëviz, këtu ta kam. Ale Gjabato, po pyk që pyk mbetet të rjetën, dje. Pyk e ty teti. Po pse adërzi e prish gjakur në kotë që koti? Për para. Ma e mëndet për mosur. Ma e mëndet se s'ke duar për të tjere. Për para se ta kripa. Ale Gjabato, po ne jemi dhe tanë të. Për para. Këni alosur fare, fiqo. Po kam një demusha, shokudam, o. Të shuan, se ngrani. Si prumbull është, lafshën gjerë në toke ka. Do mos do, e ushqen jonë gjë kooperativës edhe. Po ja, nesër pas nesër do bësh dasëm ti. Ku do t'a gjësh mishin? Fikën fiqua dhe musit edhe, hë? Në trashgime. Po të këqi. Qa mas? Kërkon të më bëshor tak me vetën ti. Maskara. E di, unë është oko dama, e di. E di kusht të frynë të kundra me. Asjeri nuk u frynë.
E mos u çaj kokën me këtë broçkë. Jo, po ta dish. Se ai pa ka bondi i diri, tër ditën rrimë me brigadierën. Ndërsa natën vozitën deri në rrugicat tënde. Do të thuash me këta timur qembir qeni. Të betohen për kry të fmi dhe o shoko kryetar. Po i kam pa me këta sy, tek lugina e mlënjave. Gjo, me ndohë mirë, ku të lafosesh me mua. Ti gjove, ti gjove thuaj. Ta marrë shpirti të... Po të gjove kryetar të... Hajde, gjo! Shtua ti që të bandilin e pas kemi patu në pragu i derës edhe neve nuk dim asgje. Ku është dhe dëbija? Në dhëmë nësaj, po ledzo. Shko, thire, thire të Viktor. Në më ty të them, shko, thire të Viktor. Pas kemi qevë për të grinda vetë që na i bëri gjakun ujët. Më rëfejnë qikë, si i ke punët me të agronomin? Jo, ta marvesh edhe unë, sot ma thanë si larkë e larkë ca. Këto të flasë. Do më sto, po të argëlisesh qosheve. Më këtur! Bebe... Këm të shuron, më... Apo të mohi me edhin me të... Gjëm kërëfangë, atë gjitharë. Shko, shuron... Ti e di që unë i presë drotë shkot. Maskara... Që vërtitet pas fustaneve të cupave... Unë nuk e panoj dhe ndrë shpintime. E në më të shome me të... Iliri është djali mirë, bëbë. Ashtu, e? Urë të butë, dama, urë të butë. Do me thëni pas ke venë punë në vijë, e? Vetëm se e një Iliri. Aji është i ndershëm. Êshtë ma shtërës. Êshtë një karjerist i pabesë. Mua, baba e tenë kërkondi zërvendi. Kushtë e ti, ju beson lajkave tia. Po jo, baba, aji fletë mirë për ty. Aji... Në në gajtash! Dhe mos në shumë me te zese të mori treqit mori. Gjove, gjove, duaj. Po i qka sëtë, hala! Bëpa... E duaj di... që t'ke që në maja me ndin gaj. Poj tatë nuk prënë në kur. Po është për të mirën tënde, më i qupë. Pastaj, a ju arbon edhe me atë meritën? Flasin njerëzia. Pa leju tatë, të rjetën kryetar. Ta shtina erdi i liri, edhe pa i vëminat. Linda.
Kam një orë që po të pres. Ilir, të lutem, më lërë të qetë. Qëpate, more bure? Merë qopën edhe në qytet. Në qytet? E. Në Vanthia? E, në Vanthia. Ka djemë qyteti plot. Po të sikur të ndryshe. Po shërë dhe shpash! Ta një ndryshojnë punë. O, të bëftë tezja. O, e bukre tezes. O, yli tezes. Do të të gjej tezja një djallë për kokë të djallit. Ta ke zili gjithë bota. Vishë. E kam ruajtur për ty. Na marrë të keqen e katundari. Faleminderit gjatasi, po nuk më shjo. E, jeta ka mjalt, po ka dhe farmaq më rebir. Po ti mos i mërzit. Ja, koma eri, ke jetën për para. Në djallë të veni që ose nuk të do. Mere. E po, gjësuar. Zuar. Kamarier, të lutëm. Do të qëndroni gjatë në qytet? Deri nga fundi muajt. Do të ktheheni përsëri në fshat? Sigurisht që do të kthehem. Sa më pëlqen fshati. Keni qëndruar gjatë në fshat? Jo, akom nuk kam shkuar, por kam shumë dëshirë për ta njohur fshatin. Mund të vini kur të doni. Fshati ju mirëpret. Përse mendohesh gjatasi? Hiq, hiq. Ashtu kot. Më kujtua rinia ime. Kam patur edhe unë një vajzë, dikur, këtu në fshat. Njerëzit e saj vrisni lartë, dhënë shmos dhe e dërguan në qytet. E martuan me një palo burë. Në fillim, më zita ca. Pastaj i thash vetes, pse, pak vajza ka fshati? Për marshallahu bëky misro, damo. Eksperimenti për foragjere doli me sukses. E, ore, s'ma mërë të mendja kur. Ju lumët. E, mojti, qmiz barë dhe më të shumë. Kështu e kam unë. Po e shkele të bej kur i zinë copë. Po unë të rove të lavdëroj. Jo, jo, di pse që shoku, damo. E. Të kujtojt a i nitrati që zdeshet ma jet një? Ja ku e ketani. Mirë, mirë, këtë parcel dalim për drithërët. A, jo, jo, shoku, damo. Kjo parcel është për silash. Kollaj është ajo punë. Të nderohemi njërë me drithrat e bukës, më qupa staj shohë me bëjmë. Vajza ka të drejtë. Këtë misër të alenë për baktinë. Tjofane, ty po s'ka nevoj fare të pysë. Ne e për blektorinë eksperimentuam. Se stoni që pas ki bërë komplot. Por këtë punë e di unë se shdo të bëjmë. Mërdoni shokë për gjithë. Ajde, ullu, ullu. Kamarier, dy dobja. E diti që unë kam e që nga lopata, bëja. E di, si se di shokë dobja. Po i të shpije prapë unë atje, e di? E di. E di. Po kur flasë umë, se i zbardhe me ti? Që është ajo fjallë që ku danë? Gjo këtu gjo. Kura?
Nesër pak dhirë mirë, pa? Do të marrë brigatën, pa? Dhe do e që shkallirën e tërë parcelës. Si vërdo? Lëpushkën fute për silash. Po, pa kallirë i shoku damo? Po që po flasim neve këtu, bukën rrëth parë. Nisën, zëtori, adë ka rrën shpetu. Hadi gradë, visi se jemi bon. Shpetë. Nise? Kapë. Shpa përni, o pila? Ja po punoj me i fanë shtë bëj. Po pse puni thonë kësaj? Ti ishë një kalirin dhe të lini kashtën për plektorin. E po ne nuk i dim e mërë tjetër, puni themi. Si dit ke e mërë tjetër ti? Po, zdo të thua është ti me. Ashtu? Po ta themun atër. Kjo është vjedhja. Ma e gojnë se nuk dajmi mirë bashkë. More veshë bëja. Kuj ti thua vjedhje ti? Ty ore them. Edhe të gjitha tyre që bën një punë si kjo. Se thyen brinjët ti me damon, mua ashtë më dhënë. Puna të ndërpritet. Unë kam një përgjesë, punëtor jam. Mirë, mirë. Këtë punë do të ashojnë. Iki. Alo. Alo. Pafi. Ti je moj. Po falë moj të mbyllë të mendjes moj, se mos përna bëni me turpë moj. Dgjë, kur e latë moj? Kur e latë për të ardhur? Shtunën. Mirë. Je o figjo se më lodhe, më këpute nga kemë të dërbartë. Po e o beqe, që kemi? Damu e të kërkonë, urgjent! A, që po më dhe më koka, mirë o mirë. Po në mbara, shoko damo? E mërë, erda. Erda, erda. Po atë dhe mushin, e kea po i dhe duart. E mërë, ty të flasë. Po e kam, o shoko damo, e kam. Po ma plasën shpirtin ato rojët e kooperativës. Ja. Po si? Po dështu në prej sa miqë. Kam një rast ashtu për lindë. Me hajër i shala. Në qytet? Po në qytet, po ku. Po ti mos e bëjmë berlafe. Ba, pse fjallësht ajo? Po mua më bëhet zemra malëre. E për kaqë kisho në kemë rak vetë ashtë. Hajtë. Hishë mos e prishtë të rezinë. Uj. Ha? Lera këtë lipo, lera. Oh, mund gjithë në dorë. Lera, lera, të ashtë, soj, të njitë në dorë. Mirë mbecë. Ha. Kur do të nisesh? Nesër me kryetare. Takoj lindën. Kam të vështirë. Si do qofë mundohë. Edhe bëj shumë të falë nga unë. Thuaj nga ka marë mali. Falemderit. Miru pafshim, rukë të mbarë. Miru pafshim. Me thënë ti unë në shtrove diktatit të prindërve. Unë jam bja e tyre. Mardhënje të nësë më të ndaj nga prindrit e mi. Unë i respektoj prindrit e tu. Nuk është. Linda, mardhënje të në punë mos nga trome në të ty. Unë me damu nësë kam patur dhe nuk kam gjë. Për kundrëzi, unë atë e kam në vënd të babajt. Doshte. Por grindit e tua me babajnë të regojnë se dhe për mua pak në ndonë. Linda! Paktën ti duhet më kuptosh drejt. Mos marveshje tona në punë nuk kanë asnjë lidhje me ne të dy. Nuk e di, por... Por kryesoria është që ti s'm ke dashur kur. Ke menduar më tepër për qytetin se sa për ne të dy. Jo! Këtë mos e thuaj. Unë me ty jam një orë para imërimit.
që në shko. Ti këta e di mirë. Po atëre çka që flet kështu? Apo as këta nuk e di? Dëgjoj, Lirë. Unë për çdo gjë që bëj kam bindjet e mia. Ashtu? Mirë atëra. Falë se të kam shqetësuar. Vetëm se dua të të uroj. Qofsh e lumtur. Tasi! O, Tasi! E, ore! Kdo? Më tërgoj damu atë të them. Se të shtunën, i vinë ca miq nga qytet. Mos harrosh, dëgjon. Edhe? Edhe. Edhe të kaftuar edhe ty. E do këndojmë e ta bëjmë ty më ta. Do t'i flasht damos. Se Tasi vete atje ku ja do qefi. Në qovët se do kengë. Kam një gramofon me disa plakat të vjetra. Dëgjon? A teja, jap! Mira, mire. Hajde mire. Dysh! Dysh, ore! Një gjë nuk po marvesh unë kryetar. Që kur ma sollët atë Ilirin atje në sektorin tim, sikur... Po më shikoni me njësit tjetër, do vetëm. Jo si dikur atë damon e ndershme, atë damon punëtor, do vetëm. Më parë në thuaj ti, s'po ndodh me ty. Që kur ka ardhur Iliri ke filluar të bësh i padurushëm, për të gjithë. Apo jo? Ashtu është, shoku kryetar. A si? Kështu dhe mund... Tëre që nga mbër penges... Mirë... Po, më ishni mua. Edhe më ishni tutje si atë gunën e vjetër, domethënë. Kjo besoj se ju mbaron punë. Kjo është zgjidhja më e mirë dhe s'ka tjetër kryetar. Ka zgjidhje tjetër, Damo. Po duhet të ulim kokën edhe ne. Duhet të pranojmë se vinë të tjerë më të ditur. Dhe ne atyre duhet të bëhemi kra, jo mur. Shtu da më vëllai. Dize. I thuaj qupës të këthejt. Dëgjo. Edhe mos i fol. Êshtë e rritur ajo tani diqme.
thashë që Linda do të kthehej përsëri? Më thanë se po të sjellin Ilirin agronom. Aha. Iliri ishte djali mirë, do të bëhet kra. Po dhe unë për kra e dua më i grua. Si e dalë disur. E ka nga gëzimi për teze. Arove ti? Sot gjenë vanësia. E le pa mënd të patë. E gjë mëna? U që shtë e në laftë? Edhe jo puna duaj. I thashtë e gëzojshë për vanësine. Ti e më këpëdur. Djalë, hajde se në mori mali. Si e gjatasi, mirë? Ndih, si e mëjtë suve gjatit mire? Kushe di sa do gëzohet nena? Shko për para, Vilsa, shko për para. Dasme, dasme. Ilir, ajte edhim nga një gotë.
Hajde, hajde. Linda, prit! Hajde, Vilsa, hajde! Ha, moj djer, erde, o si e, mare djarë. Ha? Mirë, piqo, ju si e, mirë. Mirë, mirë, dhe gjuëm që transferuan, na u bëjë qefit të gjithë. Edhe të gjokë të ure, mos e merë me mërzijo. Pse duhet ta marë me mërzijo? Po merët veshtë ajo punë, një hapë nga qyteti ishte. Apo jo, tu tek për një gjirën bulevard. Apo ku dhe unë, kënë në takime një pullun veshkë? Shalonje bicikletën edhe, ha? Ri, ri ti se nuk din nga këpunë. O burë, merë mezin dhe nisu se e bërvon. Po një fjallë të shunëre. Ik për koktende. Hajde, kuqo. Jak shumë redjale. Pastaj, edhe këtu mirë do t'jesh. Dëgjo mua, se fi qua, nuk merë vesh sa i peshon kandari. Veç të tjerave, këtu të karën koka, të njojnë gurët, të njojnë drurët, po si? Kështu pra, shoke dhe shoqe. I premtoj me kryesisë, se edhe vitin që vjen flamurin e drithrave të bukës, do të mbajmë këtu. Sukses, zonë. Suar, që suar dhe sukses të tjera. Madhe. Tani punë do na vjen më mirë. Ashtu, ashtu. Mirë bëhet që zotë, kryetar, nuk them, lehtësohet puna. Megjithse unë sektorin e kam top. Po me një lule zvjen beari. Me plektorin nuk i kemi punë të mirë. Po dhe kushtet nuk i kemi, o Irfan tashti. Kushtet i bën njerëzit amu. Ja gëzuar. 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 Ishte student nuk prisnje të tëftonin vajzat në valzi. E po, nuk e shikoj që jam në tavolinën kryesore? E shikoj si nuk e shikoj, vetëm se nuk duhet t'i ngjasësh atë agronomi tjetër. Po kjo më duket si muzikë tjetër. Oh, më falë të fi. Ska gjë. Të rinjë, damo. Po na ikën mosha. Edhe në na ikë të kryetarën e vete nuk e lëshojmë. Jo, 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 jo. Lutem. Falë. Iliri bje bukur kitarës. Pra me edhe ashtë. Të gjej u një djallë për kokë të djallit. Po punë që zbeta jo t'i vërthim. Eshtë tjetër rini kjo.
Pastaj, ku të pranon Linda të flasë për mblesërira me... Jem të pa njohër aty. Po ta njohëm, pse mos e njohëm? Dërgoma një dy javë në qytet se kam erak vetat punën. Është shpejt akoma, Valdi. E kemi të vogël qupë, prejt puna. Si thua ti? Tjetër flasë në mbledhje, tjetër bëjmë e ti me bi... është përgjegjës. O, beqe! Ndrosho ku damo! A jam vushë e torë bën bardës, apo jo? Gati ja kam, sa ta mbaroj se lari? Ja kam vushë urdinga. A më të lumë të jo. O, beqe! Hajde, oraj. Hajde, hajde. Erda, shoku kvetar. Shmëzua kryetarë dërbarë. Kryetarë të kemi o shoku damo? Kryetarë! Përgjegjës o? Rjorë se na marim vesh botët ashtë. Ishim njerë kryetarë dërbarë. Lere dhe shi. Ejo mirë. E lere. Mirë o mirë. Nuk kemi sektor të matë shumë, mërë djallë. Nuk ke ide se sa më kalodhër. Por do t'jape edhe ty një kalmë, së mërzi. Se nuk i dilet në kembë. Nuk i dilet në kembë. Ndize. Faleminderit, nuk e pi. Mirë ben, që pi djallin të Elmos Mushkrit, është i poshtër shumë, gjë mua. Po do them një lave që më nuk do të më zëmërosh, se t'kam si djallin ti, mërëndaj. Që është ajo fjallë që gudam? Ashtu dhe. Sigur s'ka lezet, mërë t'i lirë dzëngërvëngër me atë që i tharë, më kuptonë ome. Se dhe shi, jemi dhe kuadro, do t'arruajmë qik figurën, bëjmë si kem të dhisë, mërveshëve. Edhe... Shtrijemi deri andaj rrez malit, aty është rezervuari që i shpijem nga njerë faktin. Edhe ato tokat e sektorit ton janë? Po, po, deri andaj tutje dhe sektori. Gjithë kjo tokë edhe shterbë fare. Nuk ka qenë këshu, jo. Këtu ka patur kulot shumë të mirë. Po ti ke qeni vogle se mban mend. Kujtohet, më kujtohet. Vinim shpesh këndej me baban, me delet. I folën buqit e blektorët e vjetrat ere. U të mërë të vesh damo. Damo që damo. Si prishni këto kulota, më reshë kudam. Ato dy gjisht dhe kanë. Por rio, Gja Vasil, për kokën tënë. Shiko krabën atë bejtë. Po do punoj me shkenca, jo kuturu. Po do të nashajnë ataj do vim pas nesh. Mirë. Ke për të parti. E, tani, do të nashajnë, apo do të nalëvdojnë, ata u dashoj motin që vjenë. Do të bejtë, na patate do të bejtë, Gja Vasil. Ka to ka të tjera që mund të hapen për buka, shë kudam. Mirë thot Irfani, o kryetar. O damo, aje di se Gja Vasili ka të drejtë. Mirë patate, po bak tja ku do të kulosën? Nisër, nisër di. Këto pun, idi unë. E mëre, qëfar bëni atje? Ja po kulosim sytë. Qarë? E po tjetër gjë, zëmbeti për të kulotur këtu. Pse i qëpon këto mua bete, o fane? Mos u meni me gjerat kaluara, si thua i lirë. Duhem përmirësuar këto kulota. A që më te për që tani duhet shtëm blektorin. E, ore, po ku shtot mos i shtojmë? Po kemi punra tjera dashime të rëndësishme. Ti i lirë sa po ke ardhur më në djallë, ke kohë të ishtë do të thella. Një lavgoj e shtë të një të Ani qenë që ju të dy të zotët, të mi ishtë një mua 10 hektarë për fora gjerët, atëre po. Po me qaftë të matërë, more bërëzërë me qaftë të matërë. Kemi edhe tokat të tjera, shoku damo, edhe rezervë në rendiment. I dim këto, i dim, ti fane pra në nga stane dje. Po, po. I lirë shkojmë anë nga mbilët, hajde. Ah, hue, lafe thua tje. Lafe kemi të gjuar të rjetën e me mërë djallë. Lafe ti merera, marë kapetan, puna të nderon, puna mbetet. Se ti je i ri, more djallë, dhe nuk ua di rranjit punëve.
Disa gjera të bjen me njërë në syshë akutam. Pa e mo ta marim vesh, që janë këto gjera i si pas kam paru? Po ja, përveç drithrave të bukës me kulturat e tjera nuk jemi mirë. Ashtu, e? E pasaj? Po të kishim bazën e nevojshme ushqimore, mund t'i shtonit. Pa dale, dale. Mente tua janë këto apo t'ati irfanit? Jo se vërtet e kemi sekretar këtu. Burimir është po. A që ka dylbina jore? Dhe sa për Irfanin Shokudamo, mua më duket se ai ka të drejtë. E blektori i merret more djale dhe aty i ri mendja. Po s'ka fa, jo. Do interesohet edhe ai. Po ja unë ti. Ne të dy duhet përgjigjemi për tërë sektorin. E, sa i flamuri. Nuk u muar kot, ore. Po me djerës.